je, to je, čo u soce dieli pod pred. Nafanil se, kšabr tam on gej sapa. Kšu jam on, ni peshko. E nisim sot ditën, pa tjetër me shumë vones, sepse jemi pak vonë, fakt, për të nisur ditën. Por si fillim duhet marrim një kafe të ftohtë. Dhe pa tjetër një kafe të ftohtë, se nuk pranoj asnjë lloj kafe tjetër. Pastaj kemi punë. Do informoj për vazhdimin e ditës, pa për momentin. Ciao! Horoskopi pra të dashur miq, më bëri të çojmë sot, se thoshte që peshqit kanë shumë fat në muajin gusht, dhe thash po e fi, ti mund të bësh, ti je super e fortë. Ti mund të bësh gjithçka. Ti do bësh horoskopi realitet, se duhet punosh fort e bla bla bla. Ti është qenë parasysh, kur e lexoni, mos thoni wow, sa mirë, po çoni nga krevati dhe bëni diçka për këtë. Nuk e ha thënë ju për atë me vetën. Gjithsesi, një gjë që duhet harruar është të bëni aplikimet për FI-n që vjen në shtator. Goca dhe çuna, mos hezitoni. Tregoni talentin tuaj, ta përhapim atë talent aq të bukur. Dhe pse jo, të fitoni edhe diçka nga kjo. Një punë më të mirë, një biznesin tuaj, shikueshmëri më të madhe. Duhet menduar çdo benefit që do përfitoni nga kjo gjë që kshu. Mos hezitoni. Linku për aplikime keni te profili im. Futuni, aplikoni dhe fati do ju buzqesh si horoskopi im. Ua, ua, mrakuleta. Mrakuleta. Kuleta. Kuleta, sa bukur.